Via Bregdetare e Lezhës është e pasur me oaze të vogla piktoreske, të cilat preferohen në mas nga vendasit dhe të huajt. Zona e Kunës, e njohur ndryshe si rezervat natyror i mbrojtur, është ndër pikat më atraktive për turizmin, kjo për vetë ndërthurjen e pishave, detit dhe lagunës, të cilat e bëjnë mjaft tërheqëse për shumë turistë që e vizitojnë ato në çdo stin. Plazhi në Kunë, vetëm pak kilometra larg Bregdetit të Shëngjinit, është një bukurim më vete, e cila me kalimin e viteve po kthehet në një atraksion turistik. Unë vi nga Ferizoj, vi pikrisht këtu se më pëlqen ky vend shumë, jashtë mose. Çfarë veçorisht ka zona e Kunës që të tërheqe edhe pushuesit? Po, ka qetësinë e vetë, është një zonë më pak e frekuentuar, kështu që duhet gradualisht, avash më frekuentuar dhe kjo pjesë, është shumë pjesë e bukur. Ju përgatiteni për të zonë peshk, ushtroni shpesh këtë? Po, ushtroj shumë shpesh. Po, ne jemi të zonës, jemi Zadrimës, vim këtu, e frekuentojmë çdo vit, ka vite e vite, ka shumë favore. Është pikë turistike Shëngjini mjaft tërheqës, kështu që edhe pse mbushet, prapë bëjmë thirrje të gjithë njerëzve që të vinë ta frekuentojnë, sepse uji, rana janë speciale. Është zona e Kunës për të vizituar dhe çdo gjë është pozitive. Zona e Kunës ka është pikë turistike, është rezervati mjaft i hershëm, edhe kujdesin që kanë tregu ato që merren me rezervatin, natyrisht. Po, krahasim me vite tjera ka përmirësime, se është rruga, është pasetia prapë është më ndryshe, edhe themi se do ketë përmirësime. Gjatë rrugëtimit me kamerën tonë, ne takuam edhe disa turistë huaj, të cilët vinin nga Gjermania dhe jo vetëm, të vendosur për të kaluar një pjesë të mirë të kohës të tyre në plazhin e bukur të Kunës. Bizneset në këtë zonë janë të pakta, për vetë faktin se është zonë mbrojtur, por edhe ato investime që janë bërë janë të thjeshta dhe në respektim të plotë të natyrës përreth, por që frekuentohen shumë pikërisht për këtë fakt, e mbi të gjitha edhe për gatimet speciale që ata bëjnë. Situata paraqitet për momentin është shumë e mirë. Kanë filluar të marrin turistat nga Gjermania, nga vendet e botës. Sezoni e kanë hapur qysh me 1 qershor. Edhe deri tash duket mirë. Plazhin e kena të pastër, menimin edhe të bashkisë. Thelbi është qetësia. Nga që është vend i madh, ka njerëz pak edhe vinë për menajt në qetësia, kupton? Edhe pyll, natyrë. Kështu kush vjen thot kena qef pyll, kupton? Nuk e di se si me shpjegu mënyrën e tyre, po ju pëlqen që të jeni si në xhungël. Paka shumë. Shkuar me vitin e kaluar që ishte edhe epidemi, si e parashikoni këtë sezon? Nuk e di se ku do t'i parkojmë turistat. A shumë, deri tash unë kam nëmru paktën 300 kampra që kanë ardhë për 30 ditë. Kupton. Edhe unë se di se si do bëj për punë parkingut, ku do t'i parkoj, ku do t'i lëm, a mund t'ju shërbejmë? Kjo është gjithë problemi jona, kupton. Qysh tash unë kam parkingun me turista. Më në brendësi të Kunës gjendet laguna, që lidhet me pjesën tjetër të plazhit. Numri pushuesve dhe akomodimit në këtë zonë është i limituar, ndaj shumë familje zgjedhin pikërisht plazhin e Kunës për pushime ditore, të fundjavës apo më tepër. Restorantet me peshk deti apo të lagunës dhe baret ekzotik janë shoqërues për qëndrimin në Bregdet.